Kjo është deputetja shqiptare borç deri në fyt, me 5 kredi, nuk i pagoi për një vit. Deputetja kuvendit të Kosovës, Mimoza Kusari Lila, ka deklaruar pasurinë e saj për agjencionin kundër korrupsionit AKK. Kusari ka deklaruar një banes 200 metër në katror, 180.000 euro për gjatë vitit 2008, derisa në pronsi të përbashkët ka deklaruar dhe një banes 100 metër në katror të blerë 70.000 euro. Deputetja në fjalë nuk ka deklaruar të ketë vetur personale, ndërsa një të tillë e ka deklaruar në emër të bashkëshortit të tipit GLC Mercedes në vlerën e 11.500 eurove. Kusari Lila i ka deklaruar edhe parate gatshme të mbajtura në institucione financiare që janë 599 euro. Sidoqoftë, deputetja ka 5 kredi, një bashkëshorti, por nga gjithë borxhi deklaruar 3 nga kredit nuk kanë ndryshuar shifrën e paguar që prej vitit 2018.